Do të mundohemi të mësojmë pak më shumë detaje mbi atë se çfarë ka ndodhur mëngjesin e sotëm me një tërmet që ka tronditur ka shkundur në fakt Tajvanin 7.4 me magnitud. Nuk dihet shumë në fakt edhe për viktima do t'jen orët ato që do sjellin ndoshta një realitet krejt ndryshe nga këto orët para me kërkimet që ka nisur. Xhevair Qardaku, gazetar i zhvillimeve ndërkombëtare na sjell sot në Ditar disa detaje më shumë të paktën atë se çfarë është mësuar përgjatë këtyre orëve. Apo jo, Xhevair? Një tërmet i mëngjesit të sotëm dhe e kemi përjetuar edhe vetë vite më parë, orët e mëngjesit janë ato që me miliona banor i gjenë në gjumë, fatkesisht. Në gjumë. Faktikisht ka qenë diku rreth orës 7:45 minuta e mëngjesit, njerëzit sa po kishin nisur ditën në Tajvan, kur janë ndjerë edhe lëkundjet e forta sismike të magnitudës 7.4 Richter, si që theksove dhe ti Denisa, duke shkaktuar jo vetëm panik, por edhe dëme të mëdha materiale, të paktën zyrtarisht raportohet për diku te 25 godina ndërtesa, disa prej të cilave janë shembur plotësisht, por ka edhe shumë që janë dëmtuar në shkallë tepër të madhe, ku kemi parë edhe të paktën nga pamjet e transmetuara nga agjencitë të ndryshme ndërkombëtare, ato ndërtesa të anuara disi, të rënuara. Por gjithashtu kemi parë edhe ekipet e shpëtimit që kanë ndërhyrë me një herë në vend ngjarje ku janë raportuar edhe dëmë të mëdha materiale për të kërkuar, për të mbijetuar. Aktualisht bilanci i kësaj ngjarje, i këtij tërmeti që ka tronditur Tajvanin, ka shkuar në 9 viktima. Pra janë 9 persona të konfirmuar që kanë humbur jetën për shkak të tërmetit shkatërues që ka prekur Tajvanin, ndërsa me dhjetra mendohet që mund të jenë edhe të ngjesur brenda rënojave apo jo. Fillimisht u raportuar për 77, tashmë kjo shifër ka vajtur në mbi 100 persona që janë raportuar pra ose si të zhdukur apo që nuk dihet edhe fati i tyre nëse kanë arritur të mbijetojnë këtë tërmet shkatërues apo do të arrijnë që të nxjerrën të gjallë në rënoja pasi edhe ekipet e shpëtimit duke marrë shkas këtu edhe nga urdhri që është dhënë nga vetë presidentja e Tajvanit ku ka angazhuar edhe ushtrin që të merret pikërisht me ekipet e kërkim shpëtimit pra që do vi atyre në ndihmë pikërisht për të bërë kontrollet në zonat e rënuara nga tërmeti shkatrues dhe për të gjetur dhe për të nxjerrë të mbijetuar nga rënojat. Pra është kjo situata që vjen aktualisht nga Tajvani. Njihet si vend sismik, Xhevair, pra ti përmendë që ekipet e kërkim shpëtimit ishin më njëherë gati për të ndërhyrë. Ka një nivel gatishmërie të lartë, pra njihet si vend sismik apo jo? Njihet si vend sismik, me thënë të drejtën, pasi edhe vetë ndërtesa që janë atje që ekzistojnë, janë bërë për t'ju përshtatur edhe lëkundjeve të vazhdueshme sismike, pasi kujtojmë këtu që është një tërmet i magnitudës 7.4 Richter. Ajo që kemi përjetuar këtu ka qenë mos gaboj diku te 6.4 dhe ka qenë tmerrues për gjithë ne, patjetër, pa diskutim, dhe të mendosh që ka qenë 7.4 Richter, edhe janë vetëm 25 ndërtesa të shkatëruara apo të prekura, pavarësisht dëmeve të tjera materiale që kanë pësuar edhe objekte të tjera banimi apo ndërtesa, por gjithashtu edhe ura dhe rrugë të ndryshme. Që janë bllokuar edhe nga rrëshqitjet e dheut, por gjithashtu edhe ura që janë dëmtuar nga lëkundjet sismike, një prej tyre madje raportohet që është shembur. Por e kanë infrastrukturën të ndërtuar për të mbrojtur nga tërmetet të tjera. Për të mbrojtur dhe për të bërë ballë këtyre lëkundjeve të mëdha sismike. Por ajo që ka shqetësuar më shumë banorët jo vetëm të Tajvanit, por edhe më gjerë ka qenë alarmi që u lëshua fillimisht për një tsunami të mundshëm, pasi tërmeti, lëkundjet sismike janë ndjerë jo vetëm në Tajvan, po edhe në Filipine, edhe në Japoni, por gjithashtu edhe në Kinën që është më afër dhe si duket Kina ka lënë pas, ka lënë anash ato përplasjet politike që ka me ishullin që kërkon vetë qeverisje dhe një sundim demokratik të ishullit shkëputje nga Kina, duke ofruar një ndim ndaj Tajvanit për këto operacionet e kërkim shpëtimit në ishull, por gjithashtu edhe ndima në format të tjera, me gjithatë një përgjigje nga autoritetet e Tajvanit ende nuk ka ardhur lidhur me këtë ofert për ndim nga ana e Kinës, por gjithashtu edhe vendet tjera fqinje kanë ofruar ndim për Tajvanin për të përballuar dhe te i kaluar këtë moment të vështirë me këtë tërmet 7.4 ball.
Kush e ka përjetuar, pra ku ka qenë epiqendra e këtij tërmeti, sepse po lexoja që Taipei, domethënë, në Taipei janë regjistruar pamje të frikshme me lëkundje masive. Ka qenë, do të thënë, disa kilometra larg nga kryeqendra Taipei e Taiwanit, në lindje të ishullit, ku ka qenë edhe lëkundja më e fortë sismike që është regjistruar, por gjithashtu ka prekur të gjithë ishullin, pa diskutim që ka pasur dëmë në të gjithë ishullin, nuk ka mbetur asnjë cep pa psuar atë shkundjen e fortë të këtij tërmeti, por si duket, infrastruktura ka arritur që të frenoj disi atë shkallën që mund t'ishte i përmasave tragjike, nëse do t'ishin ndërtesa që nuk do të bëheshin konform këtyre rregullave strikte që ka si ishull për t'i bërë ballë çdo tërmeti apo çdo fatkesi tjetër natyrore që mund t'i vi. E ka një historik të hidhur në fakt Taiwani me tërmetet, shtator 1999, një tërmet 7.6, shumë pak pra më i fortë se i ditës së sotme, por që shkaktoi 2400 të vdekur dhe shkatroi qytetet e tëra, 5000 godina ndërtesa banimi të shëmbura. Ti përmende alarmin që u ngrit edhe për Japoninë, frika për një tsunami, pati reagime, lëvizjet me njerëz, me zhvendosje të njerëzve në pika në zona të larta. Me kalimin e orëve, është shuar kjo panik? Është shuar, faktikisht, nuk ka zgjatur shumë. Fillimisht janë edhe masa paraprake që merren nga gjitha shtetet që preken nga këto lëkundje sismike. Ka qenë edhe Filipinët që kanë lëshuar një alarm të tillë, ku e urdhëruan dhe evakuimin e të gjithë popullatës që banonte për gjatë brigjeve. Por gjithashtu edhe disa ishuj në Japoni kanë marrë këtë alarm për një tsunami të mundshëm për val të mëdha detare që mund të pasonin pas këtyre lëkundjeve sismike, megjithatë pas verifikimit të instituteve meteorologjike të secilit prej shteteve të prekura që kanë dhënë dhe alarmin, alarmi është tërhequr dhe gjithçka është kthyer normalitetit. Megjithatë, paniku tek njerëzit nuk ka munguar për shkak të një alarmi për tsunami, pasi e dim që në Azi kemi parë dhe kemi përjetuar atë që u raportua si një fatkeqësia më e madhe ndoshta e viteve të fundit, me atë tsunami që preku disa vite më parë këtë kontinent. Dhe frika që ndron ende që ajo ngjarje mund të përsëritet, pasi gjithçka nisi pas një tërmeti edhe atje. Dhe aktualisht alarmi për një tsunami të mundshëm është tërhequr nga autoritetet si në Japoni ashtu edhe në Filipine dhe qytetarët janë rikthyer ndoshta jo jetës së përditshme pasi frika ekziston akoma, por janë rikthyer disi atij normalitetit të mëparshëm. Përkundër kësaj, përkundër tërheqjes së alarmit për tsunami, ende nuk janë normalizuar edhe fluturimet në disa ishuj të Japonisë ku tashmë ka anullime të fluturimeve të shumta në drejtime të ndryshme në kontinentin aziatik. Dakor, shpresoj që të mos mësohet në orët në vijim për më shumë viktima, ndonëse ka qenë një nga tërmetet më të forta në 25 vitet e fundit, raportohej edhe nga vetë mediat në Taiwan. Xhevair, faleminderit për detajet.